Misioni Artemis 2 ka hyrë në një moment historik për eksplorimin njerëzor të hapësirës, pasi ekuipazhi i tij arriti distancën më të madhe nga toka të regjistruar ndonjëherë nga astronautët. Anija kozmike Orion Spacecraft udhëtoi deri në 406.771 kilometra larg planetit ton, duke kaluar çdo rekord të mëparshëm dhe duke shënuar një hap të madh drejt rikthimit të njerëzimit në hënë. Një nga momentet më kritike të misionit ndodhi gjatë kalimit pas hënës, kur komunikimi me tokën u ndërpre për rreth 40 minuta. Gjatë kësaj kohe, anija funksionoi plotësisht në mënyrë autonome, duke kryer një ndezje të rëndësishme të motorit që vendosi trajektoren e kthimit drejt tokës. Kjo fazë konsiderohet gjithmonë delikate, pasi çdo gabim i mundshëm nuk mund të korrigjohet në kohë reale nga kontrolli në tokë. Rivendosja e kontaktit solli lehtësim të madh në qendrën e kontrollit. Astronautja Christina Koch ishte e para që foli. Kontroll komunikimi, është kaq mirë të shikosh tokën përsëri. Mesazhi i saj u shoqërua me përgjigje emocionale nga kontrolli i misionit. Ndërkohë, astronautët po përjetojnë një nga spektaklet më të rralla astronomike, një eklips total diellor i parë nga hapësira. Në këtë pozicion unik, hëna bllokon plotësisht dritën e diellit, duke zbuluar koronën e tij si një rreth i ndritshëm rreth diskut të errët. Ekuipazhi është organizuar në dy grupe, një ekip që vëzhgon nga dritaret dhe një tjetër që mbështet nga brenda me pajisje dhe sensor, për të dokumentuar çdo fazë të fenomenit, përfshirë efektin e njohur si unaza e diamantit. Pamja bëhet edhe më e jashtëzakonshme nga prania e tokës në horizont. Nga kjo distancë, planeti duket si një sferë e vogël që shkëlqen në errësirën e hapësirës, pjesërisht e mbuluar nga hija, me rreth dhe kontinentet që mezi dallohen. Ky këndvështrim unik u kujton astronautëve dhe gjithë njerëzimit brishtësinë dhe unitetin e jetës në tokë. Një tjetër moment simbolik i misionit ishte kthimi i stemave të ekuipazhit. Astronautët rrotulluan stemat e tyre të dy anshme për të treguar tashmë tokën si destinacionin kryesor, ndërsa hëna shfaqet në plan të parë. Ky gjest shënon fillimin zyrtar të udhëtimit të kthimit dhe njëkohësisht sinjalizon se faza më e rrezikshme e misionit është kaluar me sukses. Kjo praktikë e re e prezantuar nga NASA mund të bëhet traditë për misionet e ardhshme. Gjatë kohës në orbitën e largët, ekuipazhi ka zhvilluar edhe eksperimente dhe vëzhgime shkencore, përfshirë studimin e të ashtu quajturave ndriçime të impaktit në sipërfaqen e hënës. Këto janë shpërthime të shkurtra drite që ndodhin kur grimca hapësinore përplasen me shpejtësi të madhe në sipërfaqen hënore, duke ndihmuar shkencëtarët të kuptojnë më mirë mjedisin rreth hënës. Tani që trajektoria e kthimit është vendosur, misioni hyn në fazën e tij përfundimtare. Të dhënat dhe imazhet e mbledhura gjatë fluturimit, përfshirë pamjet nga ana e fshehtë e hënës, pritet të analizohen në ditët dhe javët në vijim. Ky mision konsiderohet një hap kyç drejt objektivit më të madh të programit Artemis, rikthimin e njerëzve në sipërfaqen e hënës dhe përgatitjen për misionet të ardhshme drejt Marsit.